fitore në gjoja të tyre. Kam dëshirë që të shkoj atje edhe t'i rekrutoj që keni humbur, nuk keni fituar. Dhe si dhe vend... a them, edhe si dhe a them, duke vënë flamurin tonë atje. Po, a ki flamurin me veta, a ki me një me morë? Do t'a marrë një këtu, mund t'a merja nga Elbasani, po më e bukra. Që tjetë t'a marrë flamurin Kosovë? Po, t'a marrë këtu në Kosovë. A dikull që kishet libra, mirë po e posh një flamone pas ka... Shumë përshëndetje ndërru. Përshëndetje. Si, si ka liuva, u ljudhe. Përshëndetje, si e pas keni flamone, e ki me shqit? Jo, me shqit nuk e kam, nuk e shqit nuk e kam. Po mund t'ja urojnë që përshëtë. Po, po atë dikull atë pi, pi dohet. Po. Me kënaqësi. A, falim deri të shumë. Falim deri të shumë. Faleminderit. Tak zoni edhe ta mbani me nder. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë nder. Faleminderit. Faleminderit. Kalu shumë mirë. Faleminderit. Edhe jam shumë me nderu edhe me ne librat Nikola. Po, po, sigurisht, po, sigurisht. Ndoshta nuk e ka as edhe shkon për. Ju sen shumë mirë. Po Nofri, Viktor të tim në mesjetar. Shqiptar. Shumë faleminderit. Shumë libër i bukur. Faleminderit shumë. Ju e herën tjetër ku të vini? Po, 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 pa tjetër. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Po, po. Faleminderit. Po, po, muzafir. Po, përqep shumë, shumë. Ndoshe jo krejt, po. Po. Ati kolla, vazhdoni kështë. E shumë, shumë shpejt e shumë në YouTube. Faleminderit shumë. Kalu shumë mirë. Tja kaloni mirë, shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Është libër... Shumë libër i veçantë. Ja, ato që ka pikturuar edhe dhe në Shqipëri është. Ky libër. Jo, shumë mirë që e ke marrë. Ai kim bash te vendi. Atë Nikull, këtu dhe ishte me në apru? Po, këtu. Te kjo kishë është vendusur në oborën e fakultetit, Universitetit Prishtinës. Unë kësaj nuk mund të them kishë. Pse? Por kjo mund të quhet një objekt i terrorit serb, që i ka bësh shqiptarve. Pse me ndonë ashtu? Po, ashtu me ndoj, sepse një kishë nuk ka rolin e terrorit, e agresionit, e urrejtjes, por ka rol paqeje. Dhe kjo kish këtu, kish po i them mund të ashtë. A do të jetë me pa tjetër një kish në objektin e një universiteti? Jo, nuk ka lidhje farë në qoftë se shkolla është laike dhe shteti është laik, s'ka pse të ketë as kish, as xhami. Dhe kam shumë dëshirë që këtë flamurin që po e mbaj këtu në dorë, ta le aty te dera. E kishës? E pseudo kishës. Pse? Si shenë proteste? Jo si shenë proteste. Për t'i kujtuar serbët që kisha shqiptare, kombëtare, po ngjallët. Edhe që duhet bëjnë shumë kujdes. Dhe tash përshkojmë te kisha. Nësa duket kjo nuk është aktive? Jo, e po këte kanë mbuluar ferrat. U nuk e di pse shteti nuk po e prish. Po. Përderisa Kosova është shteti i pavarur, aty më kështu tash. Po. Përderisa Kosova është shteti i pavarur dhe përderisa kjo godinë është e jashtëligjshme, nuk e di pse s'po e prish. Kjo nuk e ka vendin këtu. Aq më tepër këtu. Aq më tepër këtu, aq më tepër. Duke ditë që këtu janë mojtë edhe liturgjia nacionaliste serbe. Pikrish nga këtu, dhe nga këtu kisha të lojt t'il, jenë urdhru paramilitarës e për masakra. Nësa duke të vishë përshirë që këtë merë dhe kështu pomja. Jo, kështu e meritan tjetë kisha serbe me plera. Kështu e meritan tjetë? Sepse kështu është. Êshtë plera? Kjo është kisha serbe. Plera. Beturina.
Edhe mirë po më vjen shumë keq që ta vej flamurin këtu. Pse? Se ndotet. Bëhet pistë edhe nga ky objekti që është i nxirr, nga urrejtja, po edhe nga këto mbeturina dhe ndryshova mendje, nuk do ta vë këtu. Jo, a? Jo, sepse na përdhoset. Do shkojmë tjetër kon ta vendosmi? Po. Sigurisht. Ti sa e vish Kosovë nuk mundesh pa i vizitu edhe musliman. Oh, i dashon të dhe ata duan. Diskutohet, nuk diskutohet, i kemi vlezër. Nuk diskutohet. Dhe me thonë, nuk anashkallon asë njëherë edhe gjamin, apo? Absolutisht që ja. Si kult fetor që është, dhe me thonë, i shqiptarve. I mrekullushëm, edhe që besimtarët musliman shkojnë edhe falen atje me shpirt, me zemër, edhe Zoti ja dëgjoft lutjet. Gjithmonë ja them, Zoti ja dëgjoft lutjet. Amin. Faleminderit që nuk na lejon as neve musliman. Sa bukur që është. Ja, po sa e bukur që është. Sigurisht. Çto dofë? Hajde. Me këmbë bori inshallah. Vika dhe ere mirë shumë. Po, pasër di. Gjenet, gjenet. Shkëlqen. Shumë mirë, a? Shumë e bukur. Gjamia Qashijës. Gjamia Qashijës. Këtu, po, për një që këtu është... Atë, këtu spikon Hoxha, përse e din. Po, po. Këtu është Mimberi. U ka një fjallim ma special, zakonisht për festat të Bajramit. Vendosët Hoxha atje, po. Këtu janë safët, dhe më dhënë, afrov. Këtu. Të janë sofët edhe folën njerës. Po ato, që janë ato? Të janë të shpitë, dhe më thonë ato që i numrujnë besimtarët zakonisht. Në Allah e këberë, Allah e këberë edhe i numrujnë. Ne këto i themi kompuskin. Kompuskin? Po edhe i bëjmë kështu me dorë. Po njëtë, sikur na, edhe na muslimatë. Po, njësaj e kemi. Po, veç besimtarët po folë, erdhe më folë. Shumë e mi. Kjo besoj, këto janë të pikturu me të ashtim. Po. Që kanë bajtur edhe mirë, gogja mirë.